Me sloganin diçfarë zgjedh dhe me një gamë të gjerë produktesh, si dhe me vendodhjen e çdo cep të Shqipërisë, supermarketi Big Market kësaj here ka zgjedhur qytetin e Tepelenës si destinacionin e radhës. Big Market e ka filluar aktivitetin e tij në vitin 2000 si një market i vetëm në qendër të kryeqytetit, i cili më pas u rrit në mënyrë të suksesshme e u zgjerua në një rjet të gjerë. Tashmë prej 17 vitesh nëpërmjet një drejtimi vizionar dhe një pune e dedikimi të madh në të gjithë partnerët e stafit të tij, Big Market ka arritur të zgjerojë aktivitetin në të gjithë Shqipërinë. Në Big Market tashmë tregtohen më shumë se 30.000 artikuj ekskluziv. Vetë presidenti kësaj kompanie, Ilir Saliaj, është shprehur se në të gjithë Shqipërinë Big Market ka tashmë 100 pika, të cilat me produktet më të mira në treg, si dhe me cilësinë dhe shërbimin e kualifikuar, Big Market plotëson më së miri të gjitha nevojat e çdo familje. Sot Big Market hap pikën e radhës së saj në Tepelen. Kjo është në politikat e hapjes që ka kompania jonë në gjithë Shqipërinë. Në këtë listë sot ishte hapja e radhës ishte Tepelena. Dhe më pas jemi edhe në Gjirokast. Kjo është një risi re për pjesën e jugut Shqipërisë, cilën ne nuk kishim arritur akoma të hapnim. Mendoj që kjo është një zhvillim jo vetëm i kompanisë sonë, po është një zhvillim edhe për gjithë popullin dhe banorët e zonës, sepse kompania jonë afron shumë gjëra të mira, qoftë edhe nga cilësia e produkteve, qoftë edhe nga çmimet, konkurruese që janë në treg. Kjo është një politikë që ne kemi edhe për zhvillimin e zonës, jemi edhe një nga taksa paguesit më të mirë të Republikës, dhe besoj që kjo do të cilë një zhvillim edhe në pjesën tjetër të këtij qyteti. Ne do të jemi gjithmonë mbështetës të gjitha veprimtarive që ndodhin këtu dhe jemi shumë të kënaqur edhe për vlerësimin që banorët e kësaj zone të këtij qyteti kanë dhënë kompanisë tonë, duke parë që edhe njerëzit janë shumë të interesuar, kanë qenë edhe përpara se të hapësh, po edhe sot e shikojmë me prurjen që ka në supermarket. Cili është destinacioni i radhës së Big Market? Destinacioni i radhës është Gjirokasta së shpejti. Besoj për një javë ose 10 ditë ne do jemi në Gjirokastër, kemi marr masa të gjitha. Për qytetarët kjo është një risi e re që ofrohet për ta pikërisht në kuadër edhe të festave të fundvitit. Ç'na duhet vini gjejmë këtu? Edhe lihet të levendishme dhe çmimet në krahasim me dyqanet e tjera. Pa suksese dhe shëndet. Shumë mirë fare. Jam fare si asnjëherë tjetër. Këtu janë çmime më të lira. Çfarë ka të mirë? Të tëra të mira e ka. Si ju duket? Shumë mirë, duket shumë mirë. Shumë mirë. Shumë. Si kaluat? Si ju duket ky investim në qytet në Tepelenë? Shumë gjë e mirë është, me çmimet shumë të cilësore të ulta. Ofrimi i produkteve të standardeve të larta ndërkombëtare tregon dhe kujdes që Big Market tregon për cilësinë dhe sigurinë e çdo produkti, sepse nevoja dhe siguria e klientëve vijnë para çdo gjëje dhe për këtë me merit të plot Big Market ka merituar edhe vlerësimin si kompania lider me produkte cilësore në fushën e marketeve shqiptare, ku mori çmimin e konsumatorit, të dhënë nga dhoma e tregëtisë dhe industrisë.